Sa vlen sot në Shqipëri kartonin mbi të cilën shkruhet diplom? A dalin studentët nga bangat e shkollës të mirë formuar, apo bëhen pjesë e analfabetizmit funksional? Këto pyetje shpesh qetësojnë rinin dhe intelektualet vendas. Pedagogu Edmond Cata shprehet se termi analfabetizm funksional vlen më së shumti në shoqërinë shqiptare. Termi analfabetizm funksional vlen më së shumti në kontekstin shqiptar. Nuk din nëse mund të gjesh ose të vëzhgosh analfabetizm funksional në shoqëritë të tjera. Dhe thotë që ti ke mësuar të lexosh, po si në gjendje të kuptosh. Ekziston, domethënë, një nocion sot fake news. Po mund kemi edhe fake education. Nocioni fake education, shton Cata, është i pranishëm që nga klasat e para të nxënit dhe deri te kupolat drejtuese. Ky fake education fillon që nga klasat e para dhe vazhdon dhe mbaron deri në universitet. Unë do thonja që fake education dhe riciklimi ignorancës janë dy gjëra që shtojnë. Që çfarë do? Edukimi, pseudo-edukimi nuk është vetëm produkt i investimit që mund të bëj individi. Nxënësi apo student, person apo smësan, familja, e nxit apo nuk e nxit, shoqëria, por është produkt edhe i atyre që supozohet të mundësojnë të tjere, të mësojnë të tjere. Por sa vërehet kjo situatë te gazetaria shqiptare? Kryetari i Unionit të Gazetarëve Aleksandër Çipa thotë se ky problem lind në mediat shqiptare si pasojë politikave jo të mira të rekrutimit. Në gazetari praktikisht procedurat e rekrutimit të gazetarëve nuk bëhen mbi bazën e një hierarkie profesionale dhe natyrisht nuk realizohen më së shumti nga editori. Dhe kjo është e lidhur me mungesën e pavarësisë së editorit. Rekrutimet në mediat shqiptare përgjithsisht bëhen nga kategoritë e administratorëve të medias, të cilët janë përfaqësues ekstra profesional dhe që praktikisht nuk mishërojnë një përvojë të kualifikimit profesional. Nga ana tjetër, ata duke qenë determinant mbi vendimarrjen e editorit, e ekskludojnë, e përjashtojnë editorin dhe nuk i japin atij mundësinë e një politike profesionale të selektimit. Prania e studentëve të viteve të para dhe të dyta, të cilët nuk kanë formimin dhe trajnimin e nevojshëm, por pavarësisht kësaj janë punësuar në redaksitë e mediave vendase, kanë shembur pretendimet për gazetari serioze, deklaron Çipa. Vitet e fundit ju e dini që ne edhe si Unioni Gazetarëve Shqiptar kemi ngritur zërin që student viteve para vitet dyta bën pjesë e stafeve redaksionale të shumicës së mediumeve dhe kryesisht atyre të reja. Kjo mungesë përvoje dhe natyrisht këto politika të rekrutimit reporterëve të rinj kanë shembur pretendimet për gazetari serioze, për gazetari të besnikërisë ndaj faktit dhe fakteve dhe për gazetari të referencave mbi burimet dhe mbi autoritetet që bëjnë pohimet publike. Dhe për këtë arsye, për mungesë dhe shembje të këtyre kritereve, niveli informalitetit në raportime dhe në misionin që ka media është rritur fatkesisht në mënyrë trondhëse. Për të rikthyer besimin e qytetarëve tek mediat, por edhe te puna e shumë sektorëve të tjerë privat dhe publik, intelektualët shprehen se më e mira është zhvillimi i trajnimeve, të mundësuara nga organizata europiane, por jo vetëm.